Filtri ligjor për pasurit e zyrtarve është inspektoriati i deklarimit dhe kontrollit pasurive, por kryetarja e këtij institucioni, Evgjeni Bashari, nuk e zbaton ligjin, duke fshehur pasurit e tyre, madje për funksionarët e lartë, nuk bën fare hetime pasurore duke lëshuar vërtetime false. Në vitin 2023, kryeinspektoria e LDKP-së, Evgjeni Bashari, ka raportuar se ka zbuluar vetëm 21 zyrtar të nivelit të ulët që dyshohen për pasurit pa justifikuara, 15 nga cilët janë vetë deklaruar pas largimit nga detyrat që kanë pasur. Pra nga 2310 zyrtar në detyrë që detyron ligji vetë deklarimit dhe kontrollit pasurive, drejtuesja Evgjeni Bashari me 73 inspektorët e saj, pas kanë zbuluar vetëm 6 zyrtar aktuale, 15 zyrtar të nivelit të ulët dhe asnjë zyrtar i lartë. Kur gjatë investigimit që bëri pamfleti, rezultoi se Kryeministri Edi Rama, Kryetarja e Kuvendit Lindita Nikola, Sali Berisha dhe Ilir Meta, 14 ministra, 42 kryebashkiak, 192 drejtues të drejtësis, policis, kompanive e agjensive shtetërore kanë pasuri sheikësh. Këta kanë mashtruar, sikur i kanë vënë me burimet ligjshme, ndërsa LDKP-i u plotëson raporte pasurore false me gjithë se di që i kanë vënë me korupcione vjedhje gjatë ushtrimit të detyrave shtetërore që kanë pasur e kanë. Kështu do ndodh kurve drejtuesja e LDKP-së Evgjeni Bashari, që duhet kontrolloj zyrtarët, prej 3 vitesh në këtë detyrë nuk ka deklaruar pasurit e saj, nga që ka shumë pasurit vëna me korupcion. Kur ishte shefe dosjesh në gjukatën e lartë dhe inspektore, shefe kabineti, e sekretare e përgjithshme në LDKP-i deri në 10-or 2020, kur u emrua me votat e posës PD-s LSI-s. Shefja e LDKP-s nuk mund verifikoj, deklaroj e kalzoj në SPAK realitetin e pasurive të zyrtarve të lartë të shtetit, kur me vendim numër 10, datë 25 janar 2024, të qeverisë e kuvëndit, asaj dhe inspektorve u janë rritur pagat me 70%, duke nisur pagesa nga muaj prill 2023. Mashtrimi i saj me verifikimet e pasurive është zbuluar në rastin e 117 prokurorve dhe gjyqtarve, të shkarkuar nga vetingu për pasurit paligjshme për të cilët Evgjenia i LDKP-s kishte lëshuar vërtetime si kur i kishin pasurit të ligjshme. Si që ka deklaruar të pastra, pasurit prej sheikësh të Ilir Metës e Monika Kryemadhit, Sali Berishës e Diramës, Ridvan Bodës, Blendi Gonxhës, Blendi Klosit, Gent Sejkot, Belinda Balukut, Niko Peleshit, Anila Denajt dhe Ceno Klosit të tatimeve, Gent Gazhelit të Doganave. Madje edhe për kunatën e Mirel Mërtirit të Landfilleve, prokuroren Mariola Mërtiri, që e shkarkoi apeli i vetingut për pasurit paligjshme, si dhe për kryepolicin e arrestuar Oltian Bistri, të cilit i u sekuestruan 1 milion euro pasuri, Evgjeni Bashari e LDKP-së ka lëshuar vërtetime sikur i kanë pasuri të ligjshme.